për shëndetje të gjithve, unë jam Spiro Nikola Vaso dhe kam vendosur që të kandidoj në primaret për kryetar të bashki Saran. Kam përfunduar studimet në fakultetin e drejsis dhe aktualisht ushtroj profesionin e avokatit. Angazhimi im politik daton prej viti 2005 në forumi rinor të PD Saran. Në vitin 2016 jam përzjedhur antari kryesis së fërë PDs dhe antari kshilit komtar për një mandat 4 vjeqarë. Dërko, në kuvendin e 30 prilit, demokratët më votbesuan për të qënë një nga 150 antarë të kshilit komtar. Pas propozimeve të grupë seksioneve në degën e partijës demokratike Sarand dhe konsultimeve me qytetarët dhe demokratët e këti qyteti, mora këtë vendim për të rikëthyër qytetarëve të Sarandës pushtetin vendor në zjedhjet e 14 majtë. Gjatë këtyre 4 viteve në qytetin ku unë kam lindur dhe jam rritur, bashkia është përdorur për interesa personale të Adrian Gurmës, i cili perlën e jugut Sarandën e ka këthyër në një ndërmarje për militantët socialist, duke i mbilur dyërt qytetarve dhe demokratëve të ndershëm. Ndaj si një i ri i këti qyteti, mora këtë vendim që së bashku me ju të largojmë këtë të keqe e cila e ka kapur qytetin tonë prej 12 vitesh. Ndijemi trishtuar si pushteti lokal dhe a i qëndrori Parti Socialiste i ka detiruar të rinjë që të braktisin vendin, si dhe atyre që jetojnë aktualisht në këtë qytet, u kam byllur zdo mundësi për një të ardhme më të mirë. Misioni im si një i ri që ka vendosur të përbalet me arogancën e kësaj qeverie, është këthimi i pushtetit lokal qytetarve të Sarandës. Ftoj antarët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike të marrin pjesë në procesin e primareve, i cili rikthen dinjitetin e tyre. Kjo garë inderon të gjithë kandidatët në këto primare. Ndaj, sukseset të gjithëve dhe se bashku doj, do të afitojnë bashkinë e Sarandës. Falem derit.